Atëherë kur ishim pa dokumenta, se unë kam mbaruar dhe shkollën e mesme të përgjithshme në fshatin e Kafaraj, në zonën tonë andej, dhe kur kemi ardhur këtej për herë të parë, mund të them se kemi ardhur 4-5 ditë edhe në kamp, me vështirësi që të pa, nuk mund t'i besoj njeri në qoftë se nuk i ka kaluar, dhe do thosha se që nga 98-ta dhe tu që kemi qenë me dokumentat, të paktën jemi legalizuar, kemi qenë në një periudhë sa vinte dhe ngrihesh me fjalë mirëqenia jonë avash avash. Se gjithmonë kemi ndihmuar edhe ata njerëzit tanë që kemi pasur andej dhe i ndihmojmë. Mirë po, tani kemi bërë familjen tonë, do mundohemi që edhe ekonomikisht të fillojmë të ngrihemi nga pak, se kur erdhëm këtu kishim një çantë me dy rroba me vete. Mirë po, shikojmë, çdo njeri shpreson për më mirë gjithmonë. Problemet që kërkojnë zgjidhje. Pas përshëndetjeve, ne u ndalëm në një intervistë paksa të zgjatur me Arjan Velon, i cili midis të tjerave foli për problemet që shqetësojnë emigrantët shqiptarë, në veçanti në Greqi. Arjan, mendon të ktheheni në Shqipëri? Tani për tani nuk e kam menduar që mund të kthehem në Shqipëri. Fëmijët u lindën këtu, kanë një, edhe në përgjithësi të gjithë ne kemi një nivel jetese që nuk ja arrin dot në Shqipëri për momentin. Do thosha gjithashtu se në kohën e ardhme nuk i dihet, ka një farë mundësie që edhe mund të kthehemi, mirë po duhet të mbështetemi dhe ne nga shteti dhe qeveria shqiptare, se deri tani nuk kemi pasur ndihmën që duhet, si nga ana e legjislacionit apo dhe nga anë të tjera, nuk na kanë mbështetur. Një telefon merr në ambasadë dhe nuk di se kush të përgjigjet dhe nuk di se çfarë të thotë. Domethënë, donim një farë mbështetje, asistence, domethënë të na ndihmojnë si emigrantë që jemi, se ne duam s'duam ne jemi ajo pjesë e shoqërisë shqiptare që u largua si pjesa më e aftë dhe më e dobishme e shoqërisë shqiptare, që u larguam kur ishim të rinj akoma, sa mbaruam shkollën, jemi larguar, kemi vënë atë talentin tonë dhe djersën tonë e kemi derdhur këtej në një shtet tjetër që po bëjmë 10, 12, 15 vjet dhe 20 vjet ka shumë. Gjithashtu do të thosha që këtë djersë mund ta derdhim dhe në vendin tonë, në qoftë se ndryshonin të gjitha ato, domethënë, shteti të na ndihmonte dhe të ndryshonte komplet, si të themi, ajo këtu në Greqi thonë nootropia, mirë po është në shqip neve themi si është lloj mendimi, domethënë si mendon çdo njeri. Arjan Velo sugjeroi mbështetjen që duhet të kenë nga qeveria shqiptare për emigrantët, sepse dëshira e tyre është që të kthehen. Nuk diskutohet që dëshira jonë e të gjithëve besoj është që të kthehemi në vendin tonë, por shteti duhet na ndihmojë, duhet na ndihmojë shumë që të kthehemi, për arsye, domethënë duhet të bëjë shumë lëvizje nga ana të subvencionoj, për shembull, në qoftë se vete unë në fshatin tim duhet hap një biznes, për shembull, do të punoj me blegtori ose me bujqësi ose me sera, shteti duhet të subvencionoj me anën e taksave, me anën e nga ana ligjore prap, duhet të mbështesë shumë këto pasuri që këto 5 lekë që unë do t'i hedh atje, duke mbështetur mua, duke mbështetur edhe shtetin në përgjithësi. Kam dëgjuar se, sidomos vitet e fundit unë kam jetuar këtu gjithmonë, po kam dëgjuar se në Shqipëri bëhen subvencionime, mirë po gjëja kryesore që mundet edhe do ndihmonte shumë për kthimin e shumicës së emigrantëve mbrapa, janë që duhet të jepet një kredi pa afat te të gjithë emigrantët, për shembull duhet të jetë diçka speciale për ta, me qëllim që ato 5 lekë që kanë mbetur emigranti atje, mos të hedhi për shembull me një shtëpi, që të bëjë një shtëpi, t'i gurosi për shembull një far kapitali 40-50 mijë euro, po të hedhi atje dhe të bëjë diçka me fjalë që të jetë në interes të përgjithshëm të shoqërisë dhe gjithashtu në interes të shtetit, se emigranti do vi, do bëjë biznesin e tij, do t'i mbjelli ullinj, do t'i mbjelli portokallet, do ta bëjë lokalin, do shtrohet rruga, do bëhet diçka me fjalë që të ngrihet shoqëria në përgjithësi. Mirëpo, edhe shteti duke u fuqizuar individi, do fuqizohet edhe shteti avash avash. Gjithashtu me zhvillimin e turizmit në Shqipëri, do të thosha se do të ishte një ndihmë shumë e madhe që një pjesë e madhe e jona, se këtu në Greqi kanë një eksperiencë të jashtëzakonshme në sektorin e turizmit, kanë shumë vjet që merren me turizëm dhe Shumë nga nga punëtorët që punojnë nëpër lokale, nëpër hotele janë shqiptarë ose të ardhur si si ne, emigrantë që punojnë. Pra jeni specializuar në një farë mënyre, ë? Desha thosha që në mënyrë kështu nuk kemi mbaruar, nuk kemi marrë ndonjë diplomë me ndonjë shkollë turistike, por kemi bërë një praktikë të madhe, domethënë personalisht unë po bëj 14 vjet që punoj në turizëm dhe do thosha se kam marrë një një eksperiencë të veçantë dhe jashtëzakonisht të madhe që mund edhe ta derdhja diku me fjalë në vendin tim, pse të punoj për tjetrin, në qoftë se unë mund të kem për shembull një copë tokë në bregdet të Shqipërisë, që nuk diskutohet që është nga më të bukurat në zonën e Mesdheut dhe nga nga Saranda deri në Shkodër mund mund të bëhet është një nga perlat që në qoftë se do ketë një kujdes të veçantë nga ana e qeverisë dhe shtetit shqiptar mund të bëhet edhe nga pikat më kryesore dhe të, nga turizmi do ketë edhe shteti do ketë të ardhurat kryesore në Shqipëri. Na njohin në Shqipëri. Faleminderit, Televizionit Apollon. E, ju përshëndesim dhe shpresojmë që të vini prapë. Për punën e adhurueshme që bëni dhe faleminderit gjithashtu që na sollët një pjesë një copëz Shqipërie që andej sado jemi larg. E, gjithashtu e, punë të mbarë të gjithë televizionit dhe dua të them se është një nga televizionet që ndjek hap pas hapi emigrantin dhe gjithmonë na është ndje, ndjerë pranë me problemet që kemi duke i transportuar këto e, në Shqipëri dhe duke dhënë të ditur të gjithë shoqërisë shqiptare. Gjithashtu përshëndes edhe të gjithë njerëzit e mi në fshatin Ad të Fierit dhe gjithashtu edhe kushëririn tim Arben Velo, që ndodhet gjithashtu në Fier dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë, në përgjithësi dhe të gjithë emigrantët që ndodhen të larguar në çdo vend që të jenë në Itali, në Greqi dhe jashtë shtetit dhe gjithmonë qofshi mirë me shëndet dhe me të gjitha. Faleminderit. Faleminderit Arjan.